quem Xhulia Ziri dhe vim nga Fushkruja. Jam shumë e gëzuar dhe shumë e lumtur që arrita deri këtu. Është një privilegj I madh për mua. Kam pasur shumë emocione gjatë gjithë këtyre muajve. Fillimisht para juris, kur dola aty ishte një emocion shumë I papar. Looking out on the morning gray, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, you made me feel so tired. Before the day I met you, life was so unkind. You're the key to my peace of mind. 'Cause you make me Shëndetje. Qui dove il mare luce, dove tira forte il vento, su una vecchia terrazza, davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza, dopo che aveva pianto. Si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene, sai, ma tanto, tanto bene, sai, è una cotella ormai che scioglie il sangue di se X Factor do më plasoja ndrën time për të bërë artiste dhe do më nëzirë nga jo guaska e vogël ku nisha një artiste e papjekur dhe besoj që do bëm një artiste shumë e mirë në tartme. Te vojo bene sa ma tanto tanto bene. Bravo. Kishte shumë emocion. Shumë. Dhe kënga jep mundësi ti tregoj dhe vokalin, se ndonjëherë dhe këngët me shumë lule. Shumë e vërtetë. Nuk tregojnë shumë. Shumë e vërtetë. Këngë me shumë goxha shtrirje. Ishte emocion I paparë. Ke bërë gjysmën e rrugës drejt suksesit. Shohim tani nëse do të jesh në katërshën e finalistëve apo jo. Ty si ta ndjen zemra? Besoj se do të jem.